Unë jam e mendimit që ne nuk guxojmë në vitin 2019 që ta reduktojmë politikën tonë të jashtme në një tarifë, nuk guxojmë që ta reduktojmë dialogun në tarifë, nuk guxojmë që të reduktojmë marrëdhëniet tona me Amerikën në një taksë, në një tarifë, por duhet ta suspendojmë dhe duhet shohim rrugë se si të lëvizmi, përpara. Por mandati i delegacionit, qëllimi i delegacionit, pritja e delegacionit ka qenë heqja e tarifës, asnjë çështje tjetër dhe dialogu Kosovë-Serbi, kur unë mund them që prej asaj se çfarë na shton nga delegacioni amerikan, dhe ne kemi pyet në një kështu direkte, ata na kanë thënë që ne nuk shohim ndonjë vit i cili mund të jetë më historik, ndonjë vit ku mundësia e arritjes së një marrëveshje mund të jetë aq e madhe sa vitin 2019, do thotë.